Në universitete ka rreth 31.000 karige në auditore për studentët e vitit të parë, por me përfundimin e dy raundeve të regjistrimeve, gati gjysma kanë mbetur të paplotësuara. Kjo tregon kurjen e vazhdueshme të numrit të studentëve. Teksa mjekësia dhe degët e teknologjisë dhe inxhinierive kryesojnë preferencat e të rinjve në arsimin e lartë, programet e shkencave të natyrës apo shkencave humane ka mes tyre që janë në rrezik mbyllje. Arkeologjia dhe trashëgimia kulturore është ndër programet me më pak interes në Universitetin e Tiranës, me vetëm 5 regjistrime, pasuar nga shkencat mjedisore me 6 student. Edhe fizikën e kanë zgjedhur vetëm 7 student dhe kimin 9. Raporti i vendeve në institucionet e arsimit të lartë krahasuar me numrin e studentëve është jo në proporcion. Për shembull, nga 80 kuota në Fakultetin e Historisë janë zënë vetëm 22 me vit Paris. Interesi është i ulët edhe te gjeografia, ku kanë mbetur të lira 104 vende për student nga 152, edhe te gjuhëletërsia gati 1/2 e kuotave kanë mbetur pa student. Në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja ka 0 regjistrime për greqishtën, ndërsa të rinjt priren të shkojnë te anglishtja me 215 regjistrime dhe më pas te gjermanishtja me 29 student. Në Universitetin e Arteve në Tiranë, studentët numrohen me gishtat e dorës, sidomos në programet e instrumentave muzikor, edhe pse kuotat janë numra një shifror, ka ose pak student ose fare. Për shembull, në degën e trombës apo fagotit ka 0 regjistrime, por edhe konkursi për të pranuar në aktrim, një interes i lartë i mëparshëm, ka të kurje, me vetëm 8 studentë regjistruar. Edhe studentët e degët akademike në Universitetin Bujqësor kanë zvoglim. Pavarësisht se disa programe të zhvillimit rural janë pjesë e programeve prioritare, ku shpërblimi është bursa sa paga minimale, por më të rrezikuarit janë universitetet e rrethëve. Në vend të parë rezulton Gjirokastra, me mbi 80% të degëve në mospërmbushje të kriterit për të paktën 10 student për një program.